që drejton edhe po Kongresi i Amerikës. Çfarë po synon? E para një për teleshikuesit tan sërish, Tajvani dhe Kina. Po për një histori. Jo, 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 mini histori mm -hmm. në planin n, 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 në mënyrë në nëpërmjet sintezës janë dy versione mund quajmë të quajmë konkuruese të njëjtit të pothuajse të identitetit kinez ose të njëjtit identitet etnik. Pra, përveç 25 vjetësh në shekullin e 17 ku ka qenë nën kontrollin e holandezëve, që kanë qenë një perandori kolon, kolonial, kolonializuze, Taiwan i ka qenë pjesë e kinës. Dhe kjo është derivat, është rjedhoj e luftës civile kur nacionalistët u shvendose në Taiwan dhe Amerika ndonë se formalisht një fatë One China Policy, por nuk lejon vendosin ose përmbysin e pushtetit demokratik ose të strukturave demokratike, institucionet demokratike në Taiwan. Dhe kështu kemi pas një konflikt i cili zjatë prej 50 vjetësh. Kemi një qëndrim të nacionalizve kineska, cedri, qëndrimi i Mao Zedunit, i cili kërkonte ristaurimin e kinës historike. Kina do të përfshinde Tajvanin, por do të përfshinde tipetin dhe shkonde deri në teritorit e Mongolis. Madje nacionalistës sot në Pekine që cilësojnë Tajvanin se një loj relike e, një precedent një elite të kompromentuar nga fuqit përëndimore mm -hmm. dhe i kujtojnë Kinës shekullin 19, që ka qenë dhe shekullin i të saj, pra ka pas një shekull. Dhe kështu, hera erës, sajrë ka iniciativa për kundrejt, shte dhe bashkuara nga elita politike Tajvanit, si që ishte edhe vizita e Pelosit në verën A. që shkoj, ka, uh, ka, uh, ka, do me thënë, uh, një loj stërvitje, stimulimi ushtarak, po këtë radhë është bërë me armë reale, nga nga e ushtëris kineze për kundre të, të ngushtica Êshky, që lidhë dhja vendet. është këj momenti uh, i një tensionimi më të matë mes dhja vendet, shiko, o, apo ka patur? Jo, ka pas të, tensionimi, ka pas kriza ciklike, nërmë që në, në kone ma ucedoni të dengë zë opinit, pa? ka pas era e erës Kina ushtron një loj presionis i fluturon në apsiren e Tajvanit, Mm -hmm. ose bën një rethim ujor, ujor maritim të ishullit, por shkart. duhet kemi parasysh që, që duhet kemi parasysh një gjë. Tajvani ka një ushtri të, të, të përgatitur e shfornizuar në mënyrë permanente dhe konstante dhe progresive nga shtetet bashkuara. Forsa tajrore i ka të të gogjat të sofistikuar në planin teknologjik, ma dje Tajvani po, adopto, ka adoptuar një liqë të ri që shërbimi ushtarak nuk do të zjas më 4 muaj, po prej janari të viti 2024 do të zjas një vit, përsa i përket kines duhet të kemi duhet në nënvizojmë diçka tjetër, është një vend i cili nuk ka pasur një konflikt të mërifil të ushtarak, që në vitin në luftën trejavore për kundrejt Vjetnamit, që ishte edhe një luft me një synim strategjik, por nuk ishte shumë e sukseshme në planin ushtarak. Nuk është si Rusia që ka qenë në një në një në konflikte ose në luftra permanente, disa prej tyre si në Afganistan ose edhe kjo e Ukrainës, po rezultojnë humse për të. Por Kina nuk e ka njohur një konflikt të mirëfillt ushtarak, Pra nuk e ka provuar realisht konkretisht ushtrinë e saj që prej... Mund të ndodhë është pyët e adritan, mund të ketë një konflikta armatosur? Nisur nga shiko... Ajo që ka ndodhër gjatë pyre përve dhe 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 të konkretizohet do, jo, me do, luft? Do, do tjetë përmbysja e filozofis mardhënjeve nërkomtarit kines, do thot që kina radikalizon qëndrimet e politikës pa e saj të sajt jashme, dhe piknisja e saj është përmbushja e objektivit komtar, rinkorporimi Tajvanit në atë që q